Përshëndetje. Nga java në javë, koha ka filluar të ngrohet e lulet të çelin. Ndryshe nga vitet e tjera, na duhet që pjesën më të madhe të kohës ta shijojmë pranverën nga dritarja e dhomës apo nga parvazi i balkonit. Megjithse nuk është e thjeshtë, kemi filluar pak nga pak të përshtatemi. Kemi pranuar që duhet të përballemi me situatat e vështira për të ruajtur shëndetin. Kemi krijuar rutinën e përditshme gjatë qëndrimit në shtëpi. Kemi zhvilluar fantazinë apo kemi gjetur urdhët e duhura për një marrëdhënie të shëndetshme me familjen. Pra pak nga pak dhe me shumë durim, jemi duke ndërtuar ato zakone elastike për të cilat do të flasim sot. Mirë se keni ardhur sërish në këtë transmetim 30 ditor podcastesh nga World Vision dhe ju ftoj të na ndiqni për minutat në vazhdim në këtë bisedë me psikologun dhe psikoterapistin Florian Kulla. Jam kurioze të di cilat janë disa nga aspektet emocionale që janë prekur më shumë nga ndryshimi i rutinës së kësaj periudhe. Ndërkohë që do doja të ndaleshim pak dhe të flisnim se cilat janë ato zakone të cilat prekin më së shumti në raste emergjencash, pavarësisht e cilës emergjencë. Lidhja në fakt mes zakoneve, rutinës dhe emocioneve është e dykashme. Ndryshimi i zakoneve dhe rutinave na ndryshon gjendjen emocionale, por edhe emocionet vetë ndryshojnë rutinat dhe zakonet. Thjesht po të përpiqemi të kujtojmë ditët e para të karantinës, na vjen mendje anki dhe pasiguria e asaj periudhe, sidomos 2 javët e para të marsit. Deri më sot kemi folur për anët negative të ankthit, por na duhet të pranojmë se ankthi na ka ndihmuar për të ndryshuar rutinat dhe zakonet tona, na ka dhënë energji për të ndryshuar kaq shumë gjëra brenda fare pak ditësh. Pse? Sepse ankthi nxit sjelljet mbrojtëse, po edhe parandaluese të ne. Vetëm përmes sjelljeve të reja arritëm të ulim anktin, filluam të lajm duart, përdorim desinfektant, të mbledhim në shtëpi, të mbajmë maska. Pa anktin si ndje nuk do kishim forcën për t'ia dalë edhe kaq kollaj ndryshimit të rutinave tona. Sigurisht që kur ankthi kthehet në panik, kthehet më shumë në bllokues, na pengon dhe na fut në një repertor sjelljesh jo logjike dhe as pak praktike. Ndërkohë që ankthi thotë merr masa logjike mbrojtëse, për shembull të lash duart, paniku të thotë bli me qindra maska desinfektues, bli ushqime për një vit se nuk i di si shkojnë punët. Por mendoj se përveç të tjerash, ankthi na ndihmoi fillimisht të pranojmë realitin e ri brenda këtyre mureve të shtëpisë, na mësoi të përballemi, të lidhemi me njëri tjetrin edhe pse në distancë, dhe të ulim përhapjen e virusit. Ndaj ankthi edhe pse është kaq i parahatshëm si përjetim, na ka ndihmuar në fakt për të ndryshuar ditën dhe mënyrën tonë të jetesës. Në fakt teoritë e ndryshimit të sjelljes, të cilën njeriu thekson se çdo ndryshim të njeriu kalon përmes 3 fazave. Faza e parë vjen gjithmonë kur na mbyllet diçka. Për habin tonë gjitha ndryshimet fillojnë me një mbarim. Na mbaron apo mbyllet puna, na mbyllen dyqanet, rrugët, palestrat, siç u mbyllen. Mendje edhe kur ndryshimi është për mirë, kjo fazë është e vështirë sepse ka shumë ankth dhe stres të lartë. Sepse përpiqemi të vendosim se çfarë duhet të bëjmë. Më pas hyjmë në zonën neutrale, që është periudha mes një mbyllje dhe një fillimi të ri. Në këtë periudhë përjetojmë më shumë stres se sa ankth. Teksa përpiqemi të kapërcejmë humbjen dhe të nisim diçka të re. Por edhe fillimet e reja sillin stres më vete. Na duhet përshtatemi me punë re, me gjëra të reja, marrëdhënie të reja, qëllime të reja që vendosim. Të gjithë kemi ndryshuar me dashje apo pa dashje rutinat dhe zakonet tona, sigurisht jo pa vështirësi. Nuk ka ndryshim të rutinës dhe zakoneve pa përjetime negative. Ankthi për jetën nuk erdhi vetëm, ai shpejt ja la vendin nëse na kujtohet irritimit, acarimit, zemrimit. Edhe kur na erdhi nati përpoqem pastaj të gjejmë shajm, mallkojmë, çdo që na bëri të ndryshim. Sa herë jemi munduar në fakt të gjejmë fajtorin edhe e kësaj që na ndodhi. Sa herë kemi kapur veten duke sharë çdo që natyrojë të ndryshojmë mënyrën tonë të jetesës. Pastaj, më tutje në hymë në një periudhë kur shumë prej nesh filluan ta shohin dhe përjetojnë më shumë të mirat e kësaj kohe të qëndrimit së bashku në shtëpi. Ka plot prej nesh që ndihen mirënjohës për këtë periudhë, sepse janë lidhur me njëri tjetrin, kanë lënë shumë zakone të pashëndetshme dhe janë kënaqur fort. Sigurisht që nuk është me dëshirën e askujt që ndonim në shtëpi, por kemi ndryshuar. Filluam të çmojmë shumë nga gjërat që solli kjo kohë pozitivisht. Po vlerësojmë thjeshtësinë e përditshmërisë tonë, na kishim marrë të mos dëgjojmë zhurmën e trafikut, të ecnim për rrugët e qeta si nga kora e fëmijërisë tonë, për njerëz që nuk vrapojnë për ecin qetësisht, që të kishim kohë për të menduar dhe për të marrë me veten gjithë ditën. Karantina na ka dhënë kohë edhe për të menduar dhe reflektuar. Zakonisht jemi të zënë gjithë ditën, punë, trafik, dërgim e fëmijëve në kurse detyra. Kjo karantinë ka detyruar të ulim ritmin, të reflektojmë për jetën dhe të kuptojmë çfarë na bën të jemi të gjallë. Sigurisht në ka inkurajuar të jemi më krijues. Ndërsa këto javë të fundit shoh se ka rënë ankthi dhe zemrimi dhe vendin e tyre në fakt ka zënë më shumë mërzia, por edhe shpresa. Edhe madje shumë prej nesh po bëjmë plane se çfarë do të bëjmë kur të kthehen në rutinën e tyre të zakonshme. Pavarësisht se shumë gjëra janë ende të pasigurta dhe të paqarta, ka një perceptim të përditshëm se gjërat shpejt do të mund të kthehen pa nga pak në normalitet. Do të jetë normalitet i ri që sjell ankthi dhe gjëra të reja. Tani ka filluar që të na flas më shumë malli,
për rutinat dhe zakonet e vjetra. Ne ka marrë malli për qytetin, për pranverën që e preken kryesisht përmes balkonave si vjet, për udhëtimet tona të fundjavës, për qendrat tregtare, për kafenet tona me miqt edhe me familjarët. Për moment që do të njoftohemi se të kthehemi në punë dhe në jetën tonë të zakonshme, do të përballemi sërish me pak ankth për të përshtatur sërish me ndryshimin, sepse jemi përshtatur tani me stil ndryshe jetese, që tani tentojmë ta shohim më shumë pozitivisht. E sigurisht do i kthehemi sërish stresave dhe kënaqësive të reja që na sill rutina jonë e zakonshme. Ndaj është mirë që nëse kemi fituar zakonet e shëndetshme, të përpiqemi të kemi një rifillim të mirë dhe të freskët të zakoneve të fituara. Mendoj se pavarësisht frikave dhe lodhjeve që kemi përjetuar gjithë këtë periudhë, ka qenë një kohë e mirë për të mësuar, për të rritur dhe vendosur rutina dhe zakone të reja. Ndaj të përpiqemi të mbajmë sa të mundim. Pra këto janë ndikimet që kemi pasur në rutinën tonë të përditshme gjatë krijimit të një realiteti të ri brenda mureve të shtëpisë, të përkohshëm, por që po zgjat në kohë realisht. Cilat janë zakonet elastike dhe si po lidhen këto me konceptin e reziliencës që kemi folur së fundmi. Zakonet elastike janë zakone që kanë forcë përshtatëse dhe janë reziliente në fakt. Janë zakone që rezistojnë presioneve të kohës dhe momenteve të fatkeqësive, sidomos apo kur ne kemi kohë të ngarkuar. Ndryshe nga zakonet tradicionale që janë të pandryshueshme, të njëjtat sjelljen e bëhen në të njëjtën kohë çdo ditë. Kur kemi zakonet tradicionale, funksionojnë mirë deri kur vjen koha që jemi të ngarkuar dhe pastaj kemi të vështirë t'i aplikojmë ato. Ndërkohë, zakonet elastike janë ato që ndryshojnë formën dhe intensitetin për të përshtatur ditës sonë. Zakonet elastike i mbijetojnë elitëve më të ngarkuara, të lodhshme dhe të këqija. Për shembull, nëse nuk dalim dot nga shtëpia, atëherë në vend që themi nuk bëjmë vrap se nuk ka rëndë shumë të nga liqeni, apo janë mbyllur palestrat, pishinat dhe vendet ku ushtrohemi zakonisht, por ne mund të bëjmë vrap edhe në shtëpi. Na duhet të përshtasim dhe të bëjmë reziliente zakonet, pra elastike, për të mbijetuar kërcënimeve. Njësoj si natyra që na tregon se përshtatja biologjike dhe sjellore në mjedisin ku jemi është çelësi për të mbijetuar dhe lullëzuar. Dhe zakonet e mira duhet të jenë reziliente ndaj sfidave të ditës dhe të jetës sonë, dhe mund të përfitojmë prej tyre për vite dhe jo vetëm për pak ditë që jemi tani. Kur jemi në zyrë për shembull, nuk kemi kohë të bëjmë stërvitjen e plotë, asgjë nuk na pengon të kujdesemi pak për veten. Mund bëjmë ndonjë ulje ngritje, relaksim të muskujve, pak shputje mendore nga ngarkesa ndërsa jemi përpara kompjuterit. Pa që nevoja të presim kohën e palestrës, sepse pastaj e lëm nuk bëjmë mbarë, lëm pas dore këtë gjë. Zakonet duhet të fillojmë me gjëra fare të vogla, por ato duhet ndërturen me rutinat më të zakonshme të ditës. Cilat janë disa këshilla praktike për të krijuar zakone elastike? Është më lehtë që të kesh një plan ditor apo një strukturë ditës. Mirë është që çdo ditë për shembull të vishemi sikur jemi për në punë dhe të qëndrojmë me veshjen e gjumit, sepse nëse nuk ndryshojmë ditën na kap pasiviteti. Mund ta konsiderojmë këtë periudhë si një fillim të ri. Unë mendoj se fillimet e reja jo vetëm në fillim viti, por çdo javë, çdo periudhë caktuar si kjo që po kalojmë, na ndihmojnë të përforcojmë ndryshimin e zakoneve. Shiheni si fillim të ri mund si çdo javë për të mbajtur angazhimet. Nëse keni mësuar të përsërini këto kohë për shembull, përpiqeni të identifikoni ato shpenzime të pashëndetshme ditën tuaj dhe të angazhoni veten në ruajtjen e tyre. Nëse shihni që fëmijët kanë filluar të harrojnë rutinat dhe lidhjen e tyre me qytetin, shfrytëzoni çdo kohë dhe mundësi të ligjshme për të rinjohur ata çdo ditë me lagjen, qytetin e tyre me hapa të vegjël. Jepuni kohë atyre edhe vetes për ndryshimet e mundshme, nga pak çdo ditë qoftë edhe 10 minuta. Ndryshimet e mëdha copëzojnë në veprime më të vogla dhe shihni si mund të fusni natyrshëm në ditën tuaj të zakonshme këto veprime të vogla. Mirë është të festoni dhe përgëzoni veten për çdo hap të vogël, sepse ka lidhje të madhe mes mënyrës si ndihemi kur bëjmë një sjellje dhe mundësisë që sjellja të shfaqet në të ardhmen. Është e vështirë të bësh zakon diçka që nuk e pëlqen. Nuk është vetëm përsëritja që krijon zakone, por kryesore është të ndihemi mirë në çdo hap që hedhim drejt ndërtimit të këtyre zakoneve. Zakonet mund të mësohen shpejt nëse kemi emocione të forta pozitive me sjelljen e re. E bën një sjellje një herë dhe nuk e mendon një herë tjetër. Jep një telefon për shumë adoleshentë dhe do e kthejnë zakon për pak kohë. Emocionet i krijon zakone. Ndjenjat e mira nxisin prodhimin e dopaminës që kontrollon sistemin e shpërblimit në tru dhe na ndihmon të kujtojmë cilat sjellje na bën të ndihemi mirë edhe kështu të bëjmë sërish. Mendimi i dopaminës truri kodon marrëdhënie shkak pasojë dhe krijon pritshmëri për të ardhmen. Ky është çelësi për ndryshimet të vogla të shëndetshme. Ndër gjërat që mund të bëjmë, nëse e bëjmë vetëm të ndihet mirë, është të krijojmë ndjenjën e suksesit për çdo arritje të vogël. Ky është çelësi. Një teknikë që përdorim shpesh për këtë është teknika e përgëzimit. Festo çdo përpjekje në vend që të ndihesh fajtor sepse ke vendosur objektiva të lartë që nuk e arrin dot. Fillo pa objektiva të mëdha, por festo çdo përpjekje të vogël për të ndier sukses. Duhet të mësojmë të jemi më mirë me veten dhe jo ta dënojmë atë. Shpërbleje veten menjëherë sa të mbaron ushtrimin apo sjelljen që të krijon zakon. Por rëndësishme është të shpërblim veten sa më shpejt.
Kur them përgëzimin e shpërbime, kam parasysh gjëra të tipit, ti thua vetes për shembull, hey po ja dole, bravo të qoftë, e bëre, jep vetes një buzëqeshje, dëgjoj një këngë që të pëlqen, kërcej pak, dua të turket për veten tënde. Imagjino sikur për një turn përpara teje për dua të turket për ty për atë që sapo bëre. Apo thuaj se ke bërë një punë të mrekullueshme. Të jepi një frymëmarrje apo gjëra të tilloj, megjithëse secili mund të gjejë shpërblimin që i bën më shumë punë. E rëndësishme është ta bësh menjëherë pas sjelljes shpërblimin. Mënyrë që trurit të bëj atë sjellje më automatike në të ardhmen, por kur e krijoni zakonin, shpërblimi mund të jetë opsional. Nuk ka nevojë të festoni të njëjtin zakon gjithmonë. Festo çdo fitore sado e vogël qoftë, dhe kjo do të çojë në më shumë fitore. Thuaj vetes bravo për çdo kafe të ndërmjetësit kursyre, për çdo ushtrim të bërë dhe për çdo veprim të shëndetshëm. Ndihemi më të zot kur jemi të mirë me veten dhe jo kur ja akuzojmë. Me kalimin e javëve dhe muajve, këto zakone fare dobta mund të bëjnë ndryshim të madh në cilësinë e jetës. Sigurisht përpiqu që të jesh me njerëz që kanë të njëjtat vështirësi si ti, për të ndihmuar njëri tjetrin kur motivimi të kthehet në zero. Si do na ndihmojë në planin afatgjat përshtatja me zakonet elastike? Mendon që do të luajë një rol? Zakonet elastike këtë kanë të mirën që fillojnë pak me objektiva shumë të shkurtër, pa përcaktuar detaje, pa përcaktuar gjëra që të paarritshme, për të cilat ndihemi keq. Fillojnë ngadalë, shtohen hap pas hapi. Dhe këto, nëse ne në çdo hap që praktikojmë këto lloj zakonesh, e marrë veten me të mirë, e shpërblimet e tonë me njëherë për këto sjellje, praktikisht kjo sjell zakone më afatgjata, më të qëndrueshme në kohë. Është komplet e kundërta e asaj që ndodh zakonisht me përpjekjet tona për ndërtuar zakone. Ne jemi mësuar që një zakon të ndërtohet vetëm kur përsëritet gjatë gjithë kohës derisa të bëhet proces automatik. Në fakt, zakonet, studimet më të fundit tregojnë që mund ndërtohen afatgjat kur ato lidhen me mënyrën se si ndihemi neve edhe mënyrën se si neve kujdesim për veten tonë. Kjo mund ta bëjë një zakon më afatgjat, do të thotë që kur ne ndërtojmë një zakon mirë është të kujdesim për veten, të kujdesemi që jo vetëm ta duam veten, por ta shpërbejmë veten për gjërat dobta dhe mos ta ndeshkojmë veten për gjërat që nuk arrim dot. Seleksion në fakt bën të kundërtën. Ka një dallim mes rutinës dhe zakonit. Nëse rutina është një gjë që bëhet me zor, zakonisht bëhet rregullisht bëhet me zor, zakoni është një gjë që bëhet automatik. Çfarë ndallon rutinën nga zakoni? Elastik është që në rastin e rutinës ne duam thjesht të hikim asaj gjës për të bërë. Ose në rastin e zakonit kur nuk e bën diçka ndihemi keq se kemi bërë. Për shembull kur lajm dhëmbët, nëse nuk e kemi bërë akoma zakon larjen e dhëmbëve, thjesht duam të hikim asaj bezi që na jep larja e dhëmbëve mbasë. Po kur e kemi bërë zakon, ndihemi keq kur nuk i lajm dhëmbët. Dhe kështu edhe me zakonet tjera. Ai çfarë bën zakonet elastike të veçanta është që fillohet me pak gjëra, përshtaten zakonet e vogla, shumë të vogla me ditën tonë të zakonshme, më shumë se sa përshtaten në ditën tonë me zakonet, edhe me kurse mbase që nuk e arrim dot. Të dashur dëgjues, me pak angazhim dhe me shumë dëshirë, mund t'ja dalim ta sjellim pranverën edhe brenda 4 mureve të shtëpive tona, si dhe të sjellim gëzim në marrëdhënie me njëri tjetrin. Nëse jeni në udhëkyç, këshillat e Florianit do të jenë një piknisje e mirë për të gjetur drejtimin e duhur për të krijuar zakone elastike. Na ndiqni në rrjetet tona sociale dhe në kanalin e World Vision në YouTube, World Vision Albania Kosovo. Unë jam Vasilika Bargjo, bashkë do të dëgjohemi sërish. Deri herën tjetër, kujdesuni për veten dhe familjet tuaja.